Ju përshëndes ndërruar televizikues timi në këtë transmetim me maraton që do zgjas deri rreth orës 12 të mesnatës. Shkojmë një herë për të ndjekur deklaratën e Zotit Pasha. Tjetër përmes lirisë votës dhe qeverisë që përgjigjet para qytetarëve ose përndryshe ky vend do të shkatërrohet përfundimisht. Ne kemi vendosur sot këtu të gjithë bashkë që të qëndrojmë në një betejë të gjatë sa çdo ta përcaktojnë qytetarët derisa kjo kaos të fitohet. Dhe gjithnjë do të njëjtën formë apo do të ketë letimin e përshkallëzimit të tipit të grevës urie sepse është artikuluar shumë. Shiko, në këtë moment këtu nuk ka më protokoll partie, protokoll politik. Në dorë kanë qytetarët, ne jemi krah tyre dhe mballë tyre. Sigurisht ka një shtab proteste i cili ndihmon me gjithçka, por vendime do t'i marrin së bashku me qytetarët. Kryeministri i vendit ka bërë edhe një status, ka cekuar si pakicë që protestoni dhe se reforma do vazhdojë. Kryeministri i vendit sot është rrëzuar moralisht, ai është i delegitimuar. Çfarë mendim keni për LSI-n e cila nuk ka bër asnjë koment, nuk është shprehur? S'kam asnjë mendim. Gjithsesi ju keni kërkuar që lojë teknike dhe që ajo të realizohet, duhen numrat në parlament apo? Qeveria teknike do të realizohet si vullneti i qytetarëve. Nga se e mendoni se do të pikë qeveria teknike, si mendoni? Dikush do të rriqet, o populli o qeveria. Unë mendoj se tani është koha që të rriqet qeveria dhe të fitoj populli. Bledi, ke ndonjë pyetje? Jo, e vetëm ja pyet, në fakt pyetjet ju i keni zauruar thjesht do e dije se si ndihet Zot Basha mes aleatëve të tij. Ai ka ndryshuar sot aleatët, ka qenë më herët me kryetarin e Partisë Republikane, tashmë janë legalistët që janë pranë tij. Si ndihet me qasjen që kanë patur aleatët ndaj kësaj proteste? Çfarë qasje kanë patur aleatët? Sot kemi parë me aleatët dytë. Çfarë? Po, si po ndiheni? Pyeti, i kënë krahu tim. Kënë zotin Alimadhi, të balët komtar, zotin Gjana të legalitetit. Keni zjeruar dhe përmi? Jemi sot koalicioni më i madhë dhe do vazhdojmë të zjerojme. Njëse të katër parti dhe do të vazhdojmë të zjerojme. Erion, të lutem pyte pak zotin Basha, do që ndroj gjithë natën aty? Fali? Një parti si që janë krahë qeverisë sot? Po si mund të jonë? Si mund të jonë parti që janë krahë qeverisë? A do të qëndroj për gjatë gjithë natës Basha aty, Erion, të lutem pyte? Do të qëndroni sot gjatë gjithë natës këtu? Do të qëndroni sot gjatë gjithë natës? Po, dhe jemi këtu, po. Po, Bledi, këto ishin përgjigjet. Okej, faleminderoj i shkurtër zotit Basha, pasi ka folur për gjatë gjithë ditës dhe ka pa. Falenderojmë liderin demokrat për këtë ndërhyrje drejt për drejti për News 24 të nduruar televizikues. Ndërkohë ne kemi nisur këtë transmetim maraton që do të kulmojë deri pas mesnatës për të parë dhe për përcjell përgjatë gjithë kohës atë se çfarë do të ndodhi në çadrën e instaluar tashmë para qeverisë. Ndërkohë gjithë ajo çfarë ka ndodhur që ka nisur që prej orës 12 të paraditës së sotme dhe deri në momentin që flas do të kemi mundësinë ta komentojmë dhe ta analizojmë me detaje me gjithë aspektet dhe specifikat e saj me të ftuarit që do të kemi në studiot. Së pari do të kemi analistin dhe gazetarin e mirënjohur zotin Shpëtim Nazaru, i cili ne përshëndesim që është bashkuar me ne. Zot Nazaru, faleminderit që erdhët. Brama, faleminderit. Sukses edhe për portalin që së shpejti do të hapni konicën, fillon të hënën. Fillon të hënën edhe vjen keq se bëra do të gati sot për demonstratën, se është mirë kur ndodhin gjëra të tilla dhe edhe duken ndodhin. Cili do të kishte qenë kryeartikulli i Konicës për demonstratën e sotme? Cili do të kishte qenë qëndrimi i portalit për këtë demonstratë sotme? Shko, s'duhet të thyej sepse populli, do në përgjithësi ka, jo në përgjithësi, po gjithnjë ka drejt për demonstratë. Kurse në qëse do flasim si partide, ne pamë aty partide edhe kryetar do në koalicioni, kryetarin edhe koalicionin, do të thënë që ishim duke legalistët edhe ballistët apo diu. Unë thosha që nga përsëritja gjithnjë e të njëjtës gjë nuk mund të pres rezultate të ndryshme. Unë e kam ndjekur, do të thënë, akoma nuk jam i qartë se çfarë kërkojnë, me thënë drejtën. Sepse nëse do flitesh për reformën, do të thënë zgjedhore. Reformën zgjedhore, është pra mbrojtja e votës, ose garantimi i votës së lirë, zgjedhjeve të lira. Shko, do më thënë, unë kam qenë disa herë këtu në analizë, por nuk është një problemi madh që kote fundit pas vërejtet e evropianve, njëra për tyre do më thënë që më erdi mirë, sepse ishte në atë kanal ku unë kam folur gjithë një këtu. Shqipëria është i vetmi vend që organizon zgjedhjet në mënyrë komuniste në Evropë. Dhe një djalëri do më thënë si Basha, do më thënë me moshë caktuar që ka studuar dhe më perëndim,
këtë defekt do ta kishte kuptuar menjëherë dhe menjëherë do t'i lutesh Perëndimin dhe do t'ja respektonin këtë kërkesë. Çfarë është, domethënë, zgjedhja komuniste? Vetëm në komunizmin e dikurshëm stalinist, populli numëronte dhe partia, populli votonte dhe partia numëronte. Tani shikoni, ne kemi këtu 24 parti, më duket se tha Basha. Minimalist. Me siguri që fituesi do ketë një 48. Se ata që janë pushtet, kështu ka ndodhur. Për shembull në 2013 mund të kishte më trenë e famshëm Berisë, mund të ketë 40, 70. Kushtu teket me fjalë. Një problemi është që këto bien nga mbrapa disa komisionet pafundme. Komisionet janë nën komisione të tjera të tjera. Nëse janë 5000 kuti votimi, në këtë histori pastaj mblidhen 5000 herë 7, herë kështu dhe dalin 200 veta që ingranohen në procesin zgjedhor. Pas cilës, dhe po ta shkosh të proces zgjedhor, të zgjedhjet kombëtare të lidhura me ato lokale, bledi, atëherë kuptohet që një masë permanente luftëtarësh rrit gjithë një treg dhe kjo mas është e lidhur pastaj me funksionin në pushtetin lokal, në pushtetin qendror, në hallkat pafundme dhe Shqipëria e sotme është në disa drejtime një Shqipëri shumë herë më e keqe se e Verozhës, e cila për shkakun nuk Por nga aspekti administrativ flasim. Në aspektin administrativ dhe politik, sepse për shkakun kohën e Verozhës ti mund të bësh infermier pa qenë parti. Mund të bësh elektricist pa qenë parti. Sot duhet të pyesësh mirë për ato vetën e punës, sepse kush fiton të merr vetën e punës. E kupton? Domethënë, përveç për të mos thënë dhe gjëra të tjera që mjafton që ti të militosh në këtë kuadrin zgjedhor, në këtë marrjen e tavës dhe papritur pse të shkatrosh tërë vendin. Pra ne jemi vendi më i partizuar jo Evropës pa rrezik i globit dhe jam shumë i sigurt që ja kalojmë të gjithë vendeve të botës së tretë. Pse? Sepse në Shqipëri zgjedhon bën zgjedhje kur populli voton dhe partitë numërojnë. Jo partia numëron. Bile kanë të kaluar dhe Stalinin, kanë të kaluar dhe Verozhën. Ja kuptoj unë, sepse zakonisht maskarallaku hollohet derisa bëhet merr trajtat ti që është kjo është një trajt kragjoze. Nëse Basha për shembull, do shkonte dhe thoshte Komunitetit Evropian që ne bëjmë këto lloj zgjedhjesh, ku në fund fare nxjerrim thikat me njëri tjetrin dhe fati gjithë zgjedhjeve në Shqipëri varet nga mënyra se si numërojmë ato nëpërmjet partizanëve dhe partive. Ne kemi qenë këtu dhe kemi parë se si shtrihen, si shtrihen ata komisionerë duke fjetur kështu në përcep, kështu me orë tëra duke urrur me njëri tjetrin, që është pjesa domethënë më e lehtë, se pjesa më e rëndë vjen pastaj. Prej tyre varen fati mirave të vendeve të punës. Do të thotë se Basha do kërkonte këtë gjë, unë do isha i pari që do t'i thosha po, ke drejt, ti po dekomunistizon Shqipërinë. Po nuk është kështu. Basha kërkon një gjë që e di shumë mirë që nuk ka asnjë vlerë. Votimi elektronik në Shqipëri, në një vend, domethënë ku ende nuk ka numër adresash, ku ne nuk dimë numrin e popullsisë akoma sa e kemi. Po të ma thotë, do të jap, do të themun po, po jap një gishtë. Po themun, është 2.88 milion nga regjistrimi i para një javë. Je sigurt që është regjistrimi i saktë? Drejtori i Stalit, ma ka thënë në atë vend ku jeni ulur. Se di, sepse për shkakun Ministria e Brendshme po ndërmend një iniciativë, domethënë për të numëruar der më der se sa jemi. Edhe së dyti ne e dim shumë mirë që 1.2 milion njerëz ose pak më shumë jemi jashtë. Dhe nuk e dim se sa hyn dhe sa dalim. Ne kemi kohë që këtë Shqipërinë e gjorë, domethënë e shikojmë si një hotel të marr pa qira, domethënë nuk dim se ku jemi. Domethënë në këtë sens, nëse do të ishte kjo pikë që do të jetë dhe unë besoj që për 5 sekonda zgjidhet të gjithë konflikti zgjidhet. Për shembull, përftrojmë në mënyrë naive. Se kur votat në të gjithë vendit të numërojnë jo këto komisionet partijake, të gjithë partive, komisionerëve, nën komisionerëve, ku di unë që janë, po të numërojnë të një tufë gjimnazistë së zgjedhur me short, zgjedhë në Shqipëri do marrojnë maksimumi për 2 orë dhe tërë do shkojnë në shpite veta. Qoftë edhe në Kosovë, po marrë me asim... Si shkojnë në Kosovë, pra kjo që bënë Basha, mirë po problemi math, jo vetëm i Bashës, po dhe i partive të tjera është që... Por duket që ky nuk është vetëm qendrimi i Bashës, sepse nga ana tjetër as nga Partia Socialiste, qoftë nga Lëvizja Socialiste Perëndimi, nuk kanë angazhim. Po kush ti lëvdoi? Për ta depolitizuar. Kush ti lëvdoi? Pra praktikisht, domethënë ai që është në pushtet, ai që është në pushtet i lëvërdis kjo mënyrë numërimi. Sepse kur themi ne që populli voton dhe partia numëron, kjo të parasysh që partia në pushtet përfiton nga këto gjëra. Kështu që ti mund ta kritikosh Ramën për shembull që nëse s'do dilte prej gojës ti, do fitonte akoma më shumë pik Rama. Por nuk e ka bër. Por nuk e ka bër këtë. Dhe kur kujtojmë që në fakt zoti Rama është një nga njerëzit e kapsuar. Që e kapsuar, po. Që është viti 2011. A nuk do të ishte zoti Rama, le të themi, treni që duhet ta udhëhiqte këtë lloj logjike, duke qenë se tashmë ka dhe pushtetin, ka dhe numrat. Shikoni, domethënë pa diskutim që është kështu si thoni ju.
Por kryeministri merret me anën formale të zgjedhjeve. Në qoftë se kjo iniciativë nuk buron prej opozitës ose buron prej opozitës, Rama e ka të pamundur ta kundërshtonte këtë. Sepse në këtë mënyrë ne jemi në një rreth vicioz. Partia Demokratike mund të futet në zgjedhje, mund të humbe ose mund të fitojë, kjo është pak e ndryshme dhe prapë ne mbas 4 vjetësh këtu do të jemi duke bërë njëtin muhabet. Sepse ne asnjëherë nuk po bëjmë muhabetin kryesor për 25 vjetësh. Do dalë njëri këtu të thotë, jo, shikoni vëllezër. Në të gjithë vendet e botës, se nuk po themi që kemi përprovuar aq shumë sa i numërojnë ministrie brendshme votat, por në gjithë vendet e botës, biletë ato të botës tretë nuk numërojnë me komisione partiake. Nuk ka asnjë mundësi. Kjo është, ky është komunizëm safi. Bilesh më i keq se sa komunizmi i Verorës kur ti kërkon numërosh. Ndërkohë që ato që thot Basha, do të thonë që ne do votojmë në mënyrë elektronike, kur ne nuk dimë adresat. Kur ne do të thonë edhe në Amerikë është vendi më i hall i kompjuterizuar i botës kishte dyshime së fundi dhe të përpiqesh ta instalosh këtë një provë bëmë fjerin për para 4 vjetës edhe pajisja sa rritit të mëronë dhe asë i votë vetme. Do me thënë nga jo rezultoj që paguam vetëm 3 milion euro dhe nuk u dunua njeri. Dhe të kërkosh këta, unë besoj që jemi brenda një loje prej një shaka e shumë banale, shko, këtu është ose bëja, e cila është edhe ajo, si punë e Ramës, po perifrazoj ju, që intereson se sa më shumë bëjnë budallëqe këta, aq më shumë bëjnë si kur korrigjon ajo. Sepse ata janë në punë sa që paguhen. Edhe zgjasin mandatin e tyre. Edhe zgjasin mandatin e tyre pa fund. Ata mund të japin këshilla dhe si tek kurosësh rrobat për shembull kur vjen zgjedhje etj etj. Por nëse njëri thotë SBS dhe doli kësaj radhe nga ato kritikat që shikoni zotrin, këta votojnë në mënyrë komuniste. Të dyja palët. Atëherë kjo punë, unë për vendimin tim, votohet në mënyrë komuniste, votohet mbas të interesit. Jo, numërohet në mënyrë komuniste, falë, se për të votuar, se cili voton si pas qefit dhe dëshirës vetë, jemi demokraci. Pikërisht, sepse kam përshtypjen që kërkesa e Zotit Basha për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, nuk është vetëm çështja e votimit elektronik, por edhe një shqetësim i përsëritur edhe në zgjedhjet e vitit 2013, edhe në zgjedhjet e vitit 2015, qoftë në rastin e zgjedhjeve ndibër për blerjen e votës. A ekziston në vlerësimin tuaj ky fenomen dhe a është shqetësues dhe a mund të parandalohet? Ai sa pretendon opozita? Shikoni, unë mendoj do të thonë që blerja e votës në vendet e varfra nuk është pikë shqiptare. Sa më i varfër të jetë një vend, aq dhe sa më thellë të jetë varfëria e tij. Por duket sikur është masterizuar. Aq më shumë është është procesi blerjes votës. Mm-hmm. Për shembull në Itali e kemi parë jo vetëm filma, por dhe shifet tani realitet që me të gjithë mënyrë siç gënjehet tek ne që do të jap këtë, do të jap atë, derdhe dhe me thas të miellit, dhe në Itali kështu gënjehet me vende pune, po ku? Në zonat e pjesën e jugut, domethënë të asaj, kemi parë dhe filma. Dhe këtu ndodh ky proces. Vetëm se duhet kemi parasysh një gjë. Që zakonisht edhe partitë që kanë taktikën e vet brenda atyre, ata blejnë edhe në vende të varfra, në vende të varfra, pra si në Itali, por mund të blenë nëse rezultati është 51 me 49, se nuk mund dalësh me thas mielli ti dhe të zësh tër kazan. Për shembull, nëse ti vete në Kolonjë, që është një zonë tradicionalisht e majtë, dhe e majta fiton me 30%, këtu Basha ka gënyer veten e vet. Në fakt për Gjergjia e Kolonjës nuk ka patur pretendime për rastin e Dibër. Ka pasur rastin për Dibër, sepse për herë të parë, domethënë, kemi një kthes në Dibër në favor të asaj. Po jo një thellim të rezultatit, sepse Dibra ishte gjaja, ishte e majtës. Kemi një thellim. Ishte marrë nga e majta, por me diferenca shumë të vogla votash, qëse keni parasysh. Por udhjet fishuan vetëm një vit më pas një skandali. Po, ne tani, domethënë, nuk duke thënë këtë nuk po them që mund mos jem blerë vota në Dibër. S'kam tagër që them jam blerë ose s'jam blerë, sepse një gazetari nuk i lejohet të flasë a priori si një politikani. E kupton? Nuk i lejohet. Një analisti po se po. Por në qëse do një të bëjë analizë, unë po them, edhe se kur të pranoj, prapë kemi indiferencë, por mund të kemi dhe një arsyetim që mund të ma bëjë një pësës. Sepse mund të thotë, që shikoni, Dibra ka qenë tradicionalisht zonë djathtë. Do të thonë që nga koha kur unë e njifja mikun tim Zhulali, Safet, në atë kohë ka qenë e djathtë dhe ka ngelur e djathtë. Dhe ka ngelur e djathtë dhe në pushtetin lokal. Dhe ka ndodhur siç është bledhje që në disa prej bashkive kryesore, ka ndodhur ose njëti kryebashkiak ka ndej 3 ose 4 herë, ose pavarësisht se është ndryruar pushteti qendror, ka mbajtur prapë pushtetin lokal. Dhe ka shumë mundësi që Dibran me pragmatizmin e vet ta kenë t'ja kenë dhënë prapë PS-s. Mund të ketë patur të marrë zhvjedhje, por unë jam i bindur, do të thonë që nuk është në Dibër, nuk është zhvjedhja faktori kryesor. E kuptoj. Ndërkohë që kam një ide tjetër që
Shiko, partit nuk duhet ankohet. Jo vjedhja se sa blerja. Blerja, blerja, blerja. Vjedhja kam përshtypjen është nuk është nuk pretendon. Blerja votave është një fenomen që në Shqipëri do vazhdojë për një kohë të gjatë. Do ta bëjnë të dyja partitë. Sa më i varfër të jetë vendi, aq më shumë mund të thellohet blerja. S'ka asnjë diskutim. Shqipëria ka dhënë prerogativ tjetër për të bler vota për një arsye tjetër, sepse dhe këtu pastaj të dyja palët mashtrojnë ose ngrenë një kaos kështu. Për shembull, nëse një njëri në Peshkopi ose njëri në Kolonjë kërkon që me anë të blerjes votës siguroj një vend pune, ai në të gjitha rastet nuk e ka të sigurt atë vend pune. Çdo thot kjo. Për shembull, nëse te ju pa pritur këtu në redaksin tuaj, paraqitet një ose dy njerëz që janë gatshëm të punojnë një 3 muaj pa lekë. Në fillim gëzohesh, po ma kur i pyet nga afër se zanat mund të bëjnë, ata s'bëjnë asgjë, ti kujdesesh lajmërosh policinë që të largosh sa më larg sepse mund të bëjnë një dëm brenda redaksisë. Pra thelbi është kështu, që duke qenë se në Shqipëri prej shumë kohësh nuk funksionon as shkolla profesionale, as gjëra të këtij lloji, atëherë vetëm mjet mekanizëm është që o ti ngjitesh shtetit nga mbrapa për vende pune të këtij lloji ose ta konvertosh këtë drejt për drejt me blerje vote. Pra brenda ditës. Zoti Nazarko, ne kaluam direkt në analizën e asaj çfarë kërkohet protest, por do duhet ndaleshim pak në vlerësimin tuaj për mënyrën se si u zhvillua protesta e sotin që vazhdon edhe në këto momente që flasim. U njoftua për kauzën, siç thamë, e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme siç është kërkuar, por nga mënyra se si u zhvilluat, paktën para sa keni parë, qoftë nga pjesëmarrja, qoftë edhe nga fjalimet që u mbajtën, qoftë edhe nga simbolet që u përdorën, kryesisht u vu theksi tek simbolet kombëtare, qoftë edhe nga vija muzikore. Pra nuk ishte deri dje siç ka qenë kënga e Muse, një grupi britanik Uprising ose siç është kryengritje quhet kjo, por është përdorur komplet vija muzikore shqiptare. Pra është bërë kujdes që t'i jepen natyrë qytetare protestës të kërkuar nga një forcë politike. Mendoni që u arrit ky qëllim nga Partia Demokratike? Unë besoj që ky qëllim u arrit, edhe është për të lavdëruar kjo sjellje e Partisë Demokratike, sepse përkundrejt arsyetimeve, dyshimeve tona që mund të kishte rrëmuje të tjera, nuk ndodhi. Nuk ndodhi, besoj që është një gjë që e vlerëson, ki parasysh që jemi përpara syve të komunitetit ndërkombëtar. Pra është një ndarje nga PD-ja djeshme, ajo që artikuloi në rëndom edhe që na bën të ndoshta të kishim edhe frikën e rrëmujeve. Është një ndarje sepse tani kalojmë prej 25 vjetë. Pra është kjo një PD e re, nëse mund ta quajmë kështu? Shikon, nëse unë për vete u mallëngjeva sepse kalova aty është një nga ato disa këpër atyre këngëve, domethënë i pëlqej, për ty atë dhe është një është hymn kombëtar. Dhe muzika, dëgjova muzikën që ishte që kalova që në orën 9 sepse po merrem me portalin dhe më pëlqeu. E një kështë si sjellë janë përgjithsi dhe në qytetarëve më pëlqeu, po kështu është populli dhe më thënë. Populli të shmandet, po të shmandet partia, dhe në po të shmandet dhe asipër, sëpse dhe më thënë e ndjek pas në një herë. Por ishte një, dhe më thënë, manifestim normal, ishte, i qytetëruar. Ishte një manifestim që sërisht në shumicën ndërmuzë saj kishte antartë Partisë Demokratike, apo doli edhe jashtë konturit të forcës politike? Shikone, unë besoj që pa kënaqësia në Shqipëri, do më thënë, unë besoj këta që pa kënaqësia në Shqipëri është më shumë se sa ajo që përfaqësohet prej Partisë Demokratike, qoftë pa punësi, qoftë tjera. Por ndërkohë duke thënë këta mund të them që shpresat e Shqipërisë që ti përfaqësoj Partia Demokratike janë në të kundërtën. Pra, duke të thënë këta, mund të them që në moment të caktuar një populli shpreh protestën dhe nuk shikon, dhe kjo është shenjë qytetërimi, nuk shikon se cila parti organizon. Pikërisht, pra sot më shumë se sa opozita ishte protestë e qytetarëve dhe e popullit, nëse mund ta përdorim si term, pavarësisht se duket. Po duhet të kemi të dhëna të sakta se shko, dhe kam thënë shpesh këtu. Opinionisti nuk është një që flet për shkakun si në një imagjin zehet e thotë të kenë turpe maskarinë. Duhen të parë, domethënë me të dhëna, domethënë se sa. Pse e them këtë? Sepse ka të dhëna që këta kanë prur shumë nga rrethet, siç ka bërë edhe PS-ja dikur. Pra, nëse ti bie dhe i beson legjendës që ka prur 30 autobusa nga Burrelli. Burrelli është një gjë e vogël, atëherë sa mund të kenë ardhur nga Shkodra X. Por duke thënë këtë prapë ka patur shifra, nëse mund ta plotësojmë. Po mund ta plotësojmë. Ka patur shifra gjatë kemi raportuar gjatë ditës dhe mund kanë bërë përshtypje. Shifrat e partive? Sa i thot gjysmë milion, po gjysmë milion. Jo, shifrat e partive, të paktën nga ato që kanë raportuar korrespondentët tanë. Për shembull, në Gjirokastër mos gabojmë, janë raportuar mbi 3000 persona që ishin nisur drejt Tiranës dhe më kanë bërë përshtypje që nga Durrësi raportoheshin jo më shumë se 300-400 persona. A ka gjasë të ndodhë një gjë e tillë?
Po, shiko, se parti... Qoft edhe për arsye të afërsisë geografike që ka Durrësi me Tiranë dhe Gjirokastra me kryeqytetin. Shiko, për shembull nuk kam qeshur sot, do të ketë parasysh që edhe partit kur nisën bërin betejë në fund fundit të vjetrave të tyre i thrasin. Ne kemi parasysh që kanë filma të shikojmë me turq që ushtrit përpara se të përplasen fillojnë sa u bien daulleve në mënyrë të mërshme që ti kallin datin armikut atë karikuar të vetë. Shifrat që përmenda janë të 24 dhe kanë. Që për shembull njëri të 24 në Sabam tha që edhe un po, domethënë po mundohesha me sytë mendes ta cilësoja nga ata gjendë të vjetër të shishit atë sigurimit si themi ne, a shakaxhi partia që bën reklam në format derën se thoshte ne po ne do na japi PD-ja 50 euro. Thashë me 50 euro këta shesin Shqipërinë, po t'jen kaq. Domethënë që është një gënjeshtër e plot, sepse s'ka marrë njëri 50 euro, s'tim njëri 50 euro. Na kam llafin që në këtë terror shifrash, me ardhur 3000 veta nga Gjirokastra i thon të paktën 100 autobuza nga Gjirokastra. Me proporcione e Burrelit dalin kaq. Atëre, në që se merë antarë të partisë demokratike, dhe këto, edhe mundet, prap kjo se përjashton atë analizën, që ata janë simpatizant të partisë demokratike, se tani, për shumë e për një analizë minimaliste, do thua është, ta zëmë se janë antarë të PD-s. Atëre, i bie që me kontributet e veta dhe me paratë që janë të PD-s, janë njësër këtu. Por në qëpë se PD-ja ka paguar ato buzat, probabiliteti që shumicat jenë antarë të saj, ose simpatizant të saj të vinë. Dhe një partije madhe, si PD-ja, dhe mund t'i mbledhë. Jo 300.000, do më duke që një habije madhe 300.000. Jo, 300.000, jo, thash 3.000. Po 3.000 nga Gjirokastra i thonë një probabilitet, do më imaginojë se sa mund t'ketë Vlora. Sa mund t'ketë, imaginojë që një jugë PD-ja nuk ka pozitat konsoliduara si PS-ja. Imaginojë sa mund t'ketë ardhë nga Shkodra. Duhet t'jenë 300 autobusave. Pra, paktën, në vlerësimin tuaj, protesta te i kalojë më shumë se sa opozitën, pati një kontur që akon më... Nuk duhet pritur, do më thërme ditë tëra, dhe sa të bjeri shiur propagandës së dy palve, dhe sëpse janë ditët më pasat... Pak, qëjtërisht, nga ana majorancës, dhe më konkretisht, nga ana e PS-s, nuk është se ka patur në i propagandë, duke si kur propagandë, praj sa mund këtë qënë, ka qenë ajo e kryeministri Trama, që e ka ndjekur me vëmendje proteste, madje edhe ka transmetuar në rrjetin tij social, ka bërë dhe komentet duke quajtur si një protestë të pakicës, por që një protestë që duhet zgjuar, tha kryeministri Rama, se edhe ndërkohë ka garantuar që reforma thaj do të vazhdojnë sepse ne jemi të le të themi të vendosur për të bërë shtet. Pra duket që ka qenë edhe një ndjekje me vëmendje nga ana e kryeministrit Rama e protestës, duke vlerësuar, por duke quajtur gjithmonë një protestë të pakicës. Mirë, se ai është dhe partiak, është dhe partiak ai. Është partiak dhe do të përfaqëson partinë vet. Por PD-ja mund të thotë që po ne bëjmë një protestë të qytetëruar, të rregullt, po duhet të kemi parasysh që mund të ketë bërë dhe llogaritë taktike, çdo më thon llogaritë taktike. Ne jemi parasysh që përpara 4 vjetësh një protestë e tillë, 5 vjetë sa po bëjnë tani, dhe 21 janar që përfundoi. Dhe PD-ja kishte ndërmend të ti thoshte të huajve, që parasysh se po do jemi gati duke përsëritur këtë gjë që po vjen ai vettingu e këto manifeste. Edhe ndërkombëtarve që ne nuk jemi nga ato, ne ja shikoj si e bëjmë në një miting, e bëjmë qytetëruar, e bëjmë të rregullt. Të tërë lozin me planet e veta në shtëpi, e kupton? Dhe nuk mund të lejosh PD sot bënë një protestë të tipit agresiv. Si ajo që për shembull ku diun të shprishin një mur të kryeministrisë. Po në 8 dhjetor të vitit kaluar që pati kurse tani për shembull Basha që hyn te këta takticien finok, po themi, jo të kështu, me siguri që ka pasur edhe këtë llogari, sepse 21 janari nuk është larg. Dhe me një shtet ligjor, do të rregull duke qenë ministri i brendshëm asaj periudhe, do të japi ai parë llogarinë, nëse ai proces do të hapet dikur i pari që do të nuk vetë ai dhe edhe Berisha, dhe sot ai dha një demonstrim duke qenë kryetari i PD-s, pra nga pozicionet e kundërta, do të vërtetoj tezën që shkoi Samir Usolla unë, domethënë duke ndënjur protestës gjatë gjithë kohës, duke ndënjur protestë gjatë gjithë kohës, pra ka vënë një lloj, ka luajtur një shah normal, e kupton, kështu që pra po thonin që më shumë se sa një protestë për Shqipërinë ai po bën një protestë për ndërkombëtarë, ja. Për të thënë që është një faktor jo, stabiliteti. Jo, në këtë lloj, në kur nisesh për të, njëra nga pikat është edhe kjo, për të ruajtur që të mos bësh gabime të tilla, sepse është një lloj si më vajtur në një betejë shumë të madhe. Dhe ti llogarit pikat e forta të dobta të CBT-et, që mund të ikin frerët, e përtonë se asë një parti, edhe Basha në fund-fundit është njëri
është shkolluar ai. Domethënë është njëri që nuk është bërë, domethënë deri aty ka dhe meritë e vetë kartë. Dhe ai bën llogari se mund të dali protesta është kontrollit, mund të ndodhin gjëra të tilla dhe për këtë arsye por nuk është çudi që në llogari ansore, dhe un po tisha do kisha vepruar si ai. Nëse do ngarkonin një faturë të kohëve më përpara, do mundohesha të demonstroja duke u nisur nga pozicioni kundërt, dhe kjo është e njohur që nga Larësia, që atëherë Basha ishte ministri i brendshëm, do të luftonte kundër demonstrusëve, sot është ai demonstrues që lufton kundër qeverisë. E kuptoj. Edhe është normale, por për të mos bërë mistrecin në total. Kjo në këtë plan PD-ja ka bërë një protest paqësorë, të rregullt, domethënë brenda normave që bën çdo parti evropiane. Zotin Nazarov, bërë dhe një pauzë të shkurtër, me që po flasim dhe për zotin Basha, do të doja të ndiqnim për pak çaste një përmbledhje të shkurtër të përmbajtjes së titullit fjalimit dhe më pas nëse është e mundur të bëjmë dhe një analizë aty. Meqë ju lutem pikërisht deklaratën për deklaratën pra që ka bërë zoti Basha sot në ose më saktë fjalimin që ai ka mbajtur në protestën e 18 shkurtit. E ndjekim dhe rikthehemi sërish pas pak në studio. Ne jemi mbledhur sot këtu, sepse kjo qeveri e ka çuar vendin në mjerim, në varfri dhe kaos, dhe tani që ju ka vjedhur gjithçka nga xhepat e shtëpit tuaja, don t'ju vjedh edhe zgjedhjet. Ju, ne, jemi mbledhur sot për thënë, boll më sot. Ne nisim rrugtimin drejt një fillimi të ri. Sot jemi këtu për ta shpallur këtë vendim me zë të lartë. Po, duam zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Ose do të bëjmë zgjedhje të lira, ose zgjedhje nuk do të ketë. Rrugë të mesme nuk ka. Zgjedhjet për fasad, zgjedhjet e njollosura, nuk do t'i pranojmë. Sot, ne nisim kthimin e Shqipërisë. Sot, ne nisim kthimin e vendit tonë në rrugën e sigurt drejt ardhmes. Unë jam këtu me ju, sepse dua që ju, njerëzit e mi, shqiptarët e mi, t'jeni të parët për qeverinë e re që duam të kemi për Shqipërinë tonë. Jam sot këtu sepse dua t'ju mbroj nga politika që i shërben krimit dhe jo ju. Ne kemi qenë pushtet dhe kemi qeverisur. E dim sa e vështirë është. Ne punuam për të mirën e vendit tonë. A bëm mjaftushëm? Jo. Por a shkretuam vendin kështu? A e lam fatin tuaj në dorë të krimit dhe kriminelve? Jo! A jemi ndryshe nga këta? Po! Sot duat ndaj diçka me ju. Unë jam gati! Jam gati t'ju dheq në rrugën që na nxjerr nga ky kaos drejt ardhmes. Jam gati të ndërtoj me ju, për ju, një shoqëri të re, një vend të ri, një të ardhme të re, për çdo shqiptar të ndeshëm. Po, jam gati sot më shumë se kur. Tani, kam një pyetje të thjesht për ju. A jeni gati të luftojmë bashk? Të luftojmë bashk për Shqipërinë? Të ngrihemi bashk për zgjedhje të lira? Për të shporur qeverinë e krimit? Për të shporur qeverinë e korrupsionit? Bashk për një qeveri të njerëzve? Të njerëzve? Bashk për një qeveri të qytetarëve. Atëherë, le të nisim sot. Sot. Jo nesër. Sot. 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 Lëvizjen e madhe kombëtare demokratike për cilën Shqipëria ka kaq shumë nevojë. Ky vendim
kërkon nga gjithë ne këtu në këtë shesh dhe anë mbanë Shqipërisë të zgjedhim mes frikës ose kurajos. Unë kam vendosur të zgjedh kurajon, unë kam vendosur të zgjedh përgjegjësinë, unë kam vendosur të zgjedh sakrificën. Ka ardhur koha të marrim vendimin e madh. Ne do të qëndrojmë këtu në këtë shesh deri sa të sigurojmë një herë mirë zgjedhje të lira e të ndershme. Zgjedhje të lira dhe të ndershme, të cilat vinë vetëm përmes shporjes së qeverisë së krimit dhe një qeverie teknike të zgjedhjeve të lira. Mirë, mirë kthyer sërish në studio, kemi ndjekur pjesë të fjalimit të mbajtur nga lideri demokrat Lulzim Basha gjatë protestës së sotme. Zoti Nazarko, zëri ishte i plotë dhe nuk çdoi, po mesazhi si u duk? Kam idenë se duke njohur stilin e tij të folurit, duhet t'i ketë bërë dikush fjalimin dhe e ka orientuar që, domethënë, atë modernizmi i tij, staturës së tij, domethënë për njëri modern, t'i vishet një mesazh sa më i thjeshtë. Okej, speechwriterat në politikë nuk janë një shumë mirë kanë bërë, por normalisht plaku drejtorë thoshte dikur si flitet në Rom, nuk flitet në Sicili dhe po ta perifrazojmë. Domethënë në çfarë un vi si me kostum kështu dhe me kullaro këtu dhe flas si nga fshati për shembull, nga fshatrat e larta të Elbasanit, do më qenë keq, po dhe po të vi si domethënë kemi një personazh ne, domethënë Koçi Olgës, ka folur qartë besoj. Tani në lidhje me thellësinë e mesazhit. Shikoni, mendimi personal është që PD-ja ka vdekur. Ka mbaruar. Në ç'kuptim? Në ç'kuptim, shikoni. Po bëj portalin dhe po shikoja një histori ekonomike nga 2005 deri në 2013. Ne dhe i vura titullin pa më dyshje piramida e dytë e PD-s. Sepse dëgjova që ta si kemi qeverisur. Shikoni, autorët e piramidës së parë të 96-s është ka qenë partia PD-ja në pushtet. Dhe megjithatë populli shqiptar duke parë një qeverisje të keqe të PS-s nga në mandatin e dytë saj, i dha prap besimin. Shikoj që më doli bleti. Po të marrësh vetëm tri vija të drejtë, tri vija, që shkojnë nga poshtë lartë dhe karakterizojnë 2005-2013. Dhe të shikosh këto, në kredit e mara, në bizneset që janë ngritur me këto kredi, dhe pastaj në kredit e këqia që janë këthyë rrugës, del një histori që këta kanë pas, kanë futur në lojë 10 miliard dolarë, kanë 10 fishuar numërin e bizneseve dhe kanë 12 fishuar pastaj kredit e këqia. Pra praktikisht është një akt më i madh kriminal se piramida e 96, për çfarë arsye? Sepse në 96-ën u prishën vetëm paratë e individëve, domethënë të popullit, por nuk u infektuan bankat. Kurse kësaj radhe në lojë kanë hyrë dhe bankat. Por nuk është problemi se kanë hyrë vetëm bankat. Dhe këtu është ky është problemi më i madh që nuk e kuptojnë PD që edhe për arsye të tjera kanë vdekur, domethënë dhe nuk mund të rihyjnë më në lojë. Nuk të pranon njëri piramidë të tretë. Të pranon vetëm nëse populli shqiptar i thotë që shikoni, kemi bërë këtë gabim, këtë gabim, këtë gabim. Shiko çka ka ndodhur, domethënë. Në vitin 2005, kur përpara se në vitin 2005 kanë qenë privatizuar dy bankat më të mëdha që kemi në Shqipëri. Po këto dhe Raiffeisen. Raiffeisen dikur ka qenë banka e kursimeve. Banka e kursimeve, po këto janë banka agrare, bravo. Termin. Këto procesi privatizimit tyre kanë qenë privatizuar 2002-2004, por po prisin në 2005-ën për të filluar procesin e kreditimit, veçanërisht Raiffeisen që dihet nga bankat më serioze domethënë në Evropë, dhe më solide. Dhe këto pritën që të ndrohesh pushteti, sepse gjithnjë kreditimi është me zarar, duhet ashtu qeverit. Dhe ne kemi parasysh që atëre me gjithse zgjedhë u bën qeshor, ishte e puna që nanua zdorzohesh, jo 70, jo proceset nërprera, do më thënë zgjadhe 3 muaj. Pra, gjithse si, do më thënë 2005, në shqiptarët kishin marë, në bankat e nivelit 2 ose 3, se kemi parasysh së kanë qenë këto banka, në bankat e vogla greke ose italiane që kanë qenë, rreth 1 miliard euro. Kredi. Kjo shifër, deri në 2008-ën është pesfishuar. Dhe ky pesfishim ka vajtur në ndërtime të pafundme në të cilën shikojmë Tiranën e sotme.
Po nuk shohim vetëm Tiranën e sotme. Shohim Lezhën e sotme, Shkodrën e sotme, periferitë e sotme të Tiranës, se për shembull vjen qef thonë ka prishur Rama qendrën e Tiranës. Po çdo budallaq që kalon autostradë më tan, që në linjën e ret, e shikon se ç'ish bër me këto para. Pra, mirë do ishte që gjithsesi mbante përgjegjësitë që ka. Pa diskutim, Rama për të vetën edhe ato për të vet. Po po themi janë marr 5 miliardë. Domethënë vetëm nga biznesi. Dhe një peshë tjetër, domethënë se ka marruar me 10 miliardë, gjithë kjo histori e ka marrë qeveria. Tani, me cilët ka bër rrugë? Me cilët ka bër rrugë? Qeveria ka bër. Thelbi është që nëse në piramidën e parë thash, ndodhi kjo dhe smajt përgjegjësi se një film, në piramidën e dytë ty të kanë ngjarë kjo histori. Nëse kredite e këqija kanë qenë 2% vitin 2005, sa mendon kanë qenë vitin 2013 kur e la relativisht tek 20%, si pra është 24%, 12 herë, domethënë më shumë. E di domethënë 12 herë më shumë kur domethënë ke marr parat që të kanë akorduar shqiptarët, sepse bankat në fundit janë instrumente që realizojnë dhënien e kredive dhe duke bazuar në projekte dhe në politika qeveritare. Ka një logjikë ekonomike që e njëson rritjen e kredive të qija dhe me rritjen e kreditimit vetvete, pra është një rritje e pashmangshme. Por duke ju referuar gjithë mund po pa diskut ka dhe kjo, edhe kjo ka, por kjo tregon që ti s'ke asnjë lloj projekti në kokë dhe asnjë lloj kontrolli. Natyrisht këtë pyetje që ma bëret, jemi ende në një edukat shqiptare që e pranon logjikën e kësaj pyetje. Por në Austri ta pranojnë as këtë, dhe e di pse? Sepse ti nuk mund të hapësh 1000 farmaci brenda një territori 1 kilometër katror. S'ka qeveri që ta lë. Të fik derën. Dakor? Pra, ti mund të ke, për shembull, Shqipëria ka 1700 agjenci turistika, ka vetëm Tiranë. E kupton? Një qytet si Tirana në Gjermani mund të ketë 10 ose 15. Pra kjo është para e hedhur kot. Pra kjo është një qeveri që dha s'ka as më hyn punë mua se çfarë bën ti fare. E kupton? Mirë, po paratë e këtij vendi janë një masë kështu. Por dhe kjo është tipike qeverive të djatha, lasasferë. Lëret bën lasasferë tani se edhe Austria nga qeveri të djatha, domethënë këto janë fazat e dikurshme, por ne edhe në filmat me cowboy, shikojmë që kur zënë ato tokat e reja ta vënë një ditë përpara piketat dhe pastaj nuk e kalon të piketën, kemi parë shumë filma të llojave. Pa diskutim. Pra nuk ka asnjë kuptim, çdo më thënë që ti je qeveri i djathtë, që ti je qeveri i djathtë dhe mund të bësh ti një kleosh një 400 universitete private këtu, kush leo? Ai ka qenë një gabim i pafalshëm. Tash ti gabimi i pafalshëm aty, po jemi një gabim tjetër pafalshëm. Shikoni, unë jam dakord me ju që ata njerëzit atje kanë qenë edhe popull. Po ta zëmë se nesër mëngjes tërë ata paraqiten para zyrave të punës, sepse shumica e tyre të vjetër në psikologji mendon që qeveria të jep punë. Jo, qeveria nuk të jep dot punë. Është qeveria të mundëson punësimin. Çfarë? Nëpërmjet politikave të saj. Ta zëmë se kemi një qeveri të shkëlqyer që mundëson politika punësimin. A mund të më thuash, i dashur Bledi, që nga këto 400 universitete private që bëmë ne, që kanë qenë, kemi pas një 70, se po unë po i përbërizoja. Po, pa diskutim. 60, asë një se dinte, do më thëmë. Se mua dhe zhvilloheshin edhe në dy dhoma ngushim, universitet të shtaj. Po a mund të më thua është i mua, se në rrasë se kemi një qeverit shkëllqyër, ose e marim këshu problemi, që Basha, ashtu si në 2005-2013, i mban taksat 10%, po 9%. 9%, si që ka thënë taksën e 6. Atëre po ja mendojmë se e bën 0 në i moment saktuar, 0-0 pare. Po mendojmë që i ka prur ujë dhe energji. Ne dim të dy që gjatë asaj kohë s'kishim edhe ujë dhe energji. Energjin beter. Energjia deri në vitin 2007 ka qenë problem, pastaj pati përmirësim, ç'është po, vërteta. Pati përmirësim, po me përmirësimet që pamë ne që çuan keshin në stratosferë. Kjo është vërtet. Sa ashtu po të marrësh borxh ti edhe unë, edhe ti derisa të prishim paratë e shtëpisë jemi mirë. Tani marrim ta zëm se unë kam ujë, kam drita, kam taksat 0, po ti bëj 0, jo 9 sa do Basha. Kam një polici të shkëlqyer, e kupton, të shkëlqyer kaq. Dhe tani gjithë popullata, edhe qeveria ti mundson këto vende. E thash shembullin që parë. Nëse ti bën 70 shkolla private dhe nuk ke asnjë shkollë profesionale, më thuaj mua ti, cili investor do të vi me përjashtim të call centrit ose fasonerisë? Dina një, ju thash, po të vi njëri këtu në gazetë tani, në ku jemi ne këtu. Edhe të thotë që unë do punoj pa lekë. E qastin që ose i zdi profesion e vetë? Sigurisht që jo. Që të ndodhë kjo, atër ato politikat qeveritare në tila. Për shembull, në që se unë do isha sot, dhe do të kritikoja këti qeveri, dhe do të kritikoja shumë herë më rëndë se Basha. Po Basha zdi të bëj këta. Dhe kjo është një nga arsyet që pse ka vdekur. Unë do të thosha këshu, ore shiko, kur ishim në kote në Ver Hoxhës,
shumë veta do mendojnë që po për krajën veroqën, kur qonin njerëzit djemë të ushtarë, dilin nga ushtria edhe me një patent shoferi, edhe me një karpentir lak, edhe me një elektricist, e kupton, edhe me një zanat caktuar. Po në qovë se ti njerëzve tu ja lidhë duart dhe nuk i qonë asë zanat, më thuaj mua cilin investitor në botë, cila është e qeveri që, do, që, që nuk të mundëson minimumi këta. Këta që në sistemin të rëllak të Veroqës, në ekonomi që sa bënda politik dhe i, ti e kështë sigurët që dhe fshatari që vinde që andej, merë dhe një diplom, bërë shofer, e këmëtoni bënde në mojë kurs. Tani më thuaj mua, po i themu berisme, atë lirin e pa fundme, se s'kan nga shkojnë djemë, të këmëtoni kur marën shkollën, po të pak të në diturojnë, po ta mund diturojnë dhe të këmë bërë elektricist, dhe të këmë bërë kovaqë. Për shumë në qovë se unë sot duhet ta kritikoj qeverin, i them, pse do qoj unë Nizam në Afganistan për t'i vrarë? Po jo, unë po bëja 10-15 kurse profesionale në Ministrinë e Mbrojtjes, me oficerët NATO-s dhe qoj 1000 ushtarë, dhe jo vetëm nuk i vrasë, po më marrë dhe para. Pra praktikisht, gjitha këto që thotë këtë nuk kanë asë një loj vlere, dhe unë besoj që PD-ja, përveç anës historike që të shparë, asë nuk ka zënë mand nga historia. Asë se s'ka qeverisur asë gjë. Pa, mund të përdore alibi, si alibi Partia Demokratike, denoncimet që ka bërë qoftë për këtë qeverisin qoftë në rastin e kanabisit, kanabizimit, qoftë në rastin e dekriminalizimit. Absolutisht mund të bëj. Unë jam ai njeri që ka... Po, dhe besoj, paktën besoj në vlerësimin e tij, Basha mund ta quajë të zauruar këtë lloj denoncimi, tashmë vetëm një sfidë përfundimtare që sipas tij do të jepte mundësinë për të marrë pushtetin është liria dhe garantimi i votës lirë. A është kjo një alibi për fjalimin e Bashës? Po, Basha mund mbaj fjalime të tilla dhe edhe për kanabizimin mund mbaj. Po natyrisht si ashtu siç diskutuam që parë për punën e partive nuk i mban dot forta, sepse deri në momentin që erdhi pushteti shndrin te Lazarati Ballit. Dhe ti s'mund thuash që shiko se unë kisha vetëm një vend, po këta kanë 10 vende dhe ka qenë ministri brendshëm atko, e kupton? Alibi dhe në alibin e votave të lira. Në qoftë se ti nuk i thua që shiko zotri, ne numërojmë në mënyrë komuniste dhe i lutem Komunitetit Evropian që ky është i vetmi vend që numëron në mënyrë komuniste. Po në qoftë se ti i thua Komunitetit Evropian, atyre të OSBE-s, që ta thon mund të në dritë syrit, që është zotri, të duhet një vit kohë, se një vit e gjysmë kohë, dhe prapse prap votimi elektronik nuk e ndan këtë, sepse ka vende që nuk e bëjnë. Kjo ose do të tallesh me votuesit e tu, do të thotë që ngre alibit pa qenë në publik, ose tallesh me ato të OSBE-s. Mbetemi këtu, kemi në lidhje të drejtë për drejtë një nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike që merret shumë me ndërkombëtarët, si ish ministri i Jashtëm zoti Aldo Bunçum, do t'i bëj këtë pyetje, a është e vonuar Partia Demokratike për çështjen e votimit elektronik qoftë zgjedhjet përgjithshme? Erion, shpresoj të më kesh dëgjuar, mund t'ja adresosh këtë pyetje zotit Bunçum që vjen drejt për drejtë nga komunikimi që kemi në studio me zotin Nazarko. Edhe një herë të lutem, mund ta pyesësh zotin Bumçi së pari, në analizën që po bëjmë në studio, zoti Nazarko thotë se Partia Demokratike është e vonuar në kërkesën e saj për zgjedhjet lira të ndeshme dhe se mund ta kishte adresuar këtë çështje edhe më herët. Pse pikërisht tani? Okej. Okay. Atëherë zoti Nazarko në studio në News 24 thotë që kjo kërkesë e Partisë Demokratike, pra për zgjedhjet e lira dhe të ndeshme mund të ishte artikuluar shumë më herët, pse tani? Kërkesa për zgjedhjet lira dhe të ndeshme, është një kërkesë e mirëqenë e përhershme. Kjo aksion politik që ju keni ndërmarrë, pse tani dhe jo më herë? Po unë mendoj që derisa kishte kohë reale për të plotësuar kushtet tona, ne i lam kohë që shumicat të tregon të vullnet. Po marë vetëm një kërkesë, votimi elektronik. Votimi elektronik nuk zgjidh çështjen e drogës, nuk zgjidh çështjen e dekriminalizimit, por të paktën do thjeshtonte administrimin e votës. Nuk do kishte më numrim, do dite rezultati me njëherë, komisionet do ishin me kompetenca fare të reduktuara, se s'do kishte më vlerë as karta, as futja e fletve, do votoj me gisht. Dhe kjo kërkonte thjesht vullnet politik. Mund të merri teknologjia e zbatuar në një nga vendet europiane, ku do qofë, në Amerikë apo në Europë, dhe shqiptarët sot të votonin votim elektronik me gisht. Kjo kërkes është bërë në maj 2016. Maj 2016 e dorëzuar në korrik kur ishte votimi reformës drejtësi. Ne kërkuam që të kalonin bashkë.
votimi elektronik dhe reforma në drejtësi. Në takimin me ndihmës sekretarin e shtetit Victoria Nuland, na u tha që ne kemi investuar për reformën drejtësi, me njëherë mas reformës drejtësi do merremi vetëm me reforma zgjedhore. Në takim me zonjën Njullën, ka qenë ambasadori Lu, antar tjerë të departamentit shtetit dhe të zoti Basha me ne. Pra kjo është thënë që mos i lindi të dyja bashkë se tani kemi reformën drejtësi, por me njëherë ne do merremi me reforma zgjedhore. Çfarë ndodhi? Zvaritje, zvaritje, deri sa nuk ka më kohë fizike, tashmë nuk ka kohë fizike për zbatuar votimin elektronik, e para, e dyta. Po ju e keni kërkesë, gjithsesi, e keni premi artikuluar si kërkesë, pak të ju në kërkesë dhe pak të ju. Frikti marri me radhë. Dekriminalizimi. A kemi në sot dekriminalizim? Po ju marrë një shëmbu. Elvis Roshi më në fund, kryeministri detyrua ta shkakoj me vështirësi. Para një jave ku ishte Elvis Roshi? Para një jave Elvis Roshi ishte me ministrin e financave Ahmetaj përpara gjithë Partisë Socialiste të Kavajës, dhe ministri Ahmetaj i thote ky është kryetari bashkisë dhe ky i drejtohej ti e deputeti. Pse u bë në media publike ky lajm? Vetëm për një arsye. Në Kavaj, socialistët e dinë që kanë Elvis Roshin. U bë për t'i thënë gjithë shqiptarëve që unë do e mbaj Elvis Roshin dhe gjithë tjerët, që dekriminalizimi është një copë letër pa vlerë. S'ka rëndësi as kryetar bashkie. Ai është njeriu im që do vendos gjithë shkatje. Ky ishte mesazhi. Erion. Pra, u liruan nga burgjet banda. U liruan nga burgjet, pra dekriminalizimi për Ramën nuk ekziston. E treta, para një jave, në Itali u kap 8 ton drog. 8 ton. Ka kaluar portin e Durrësit, që është porti më i kontrolluar i Shqipërisë, ka skaner, policia e doganat. Më thoni, si mund të kalojnë 8 ton drog? Mund të kalojnë? Jo, po jo 8 ton. Jo nga portit 8 ton, mund kalojnë të fshehura në për makina sasit vogla. Nga përmasat 8 ton janë një përmas që nuk mund, tani, në qovë se 8 ton kalojnë portin, do të thotë që njerëz lartë kanë dhënë urdhër që të fiket gjithçka. Dhe pyetja është, këto 8 ton, ku furnizun? Ku do shkonin lekët? Për zgjedhjet. Pra, lekët e drogës, krimi në rrugë, nuk do të bëj as minimumin votim elektronik. Çfarë të bëjemi ne? Fasadë demokratike? Ne të bëjemi fasadë demokratike? Erion, të lutem se jemi në limitet kohore. Mund ta pyesim ndonjë pyetje tjetër zotin Bumçi, të lutem. Atëherë, atëherë duam ndim një koment nga zoti Bumçi. Në 2009 Partia Socialiste bëri një protestë të ngjashme me moton hap kutin ose largo. Njësoj sot pas 7 vjetë, 8 vjetë është jemi në të njëtat kushte, ku është Partia Demokratike që kërkon ose zjetë lirët të ndeshme dhe largimin e qeverisë një kosisht. Për e zotin Bumçi, cili është ndryshimi me saj kohë, kur pozita, kur majoranca asa kohë mbati qëndrim të hekur dhe nuk lëvizi nga pozita saj dhe nga kërkesa që ka sot Partia Demokratike po thuese për të njëtën gjë? Atëherë, ka një krahasim midis 2009-2010 dhe kësaj protesti që ju po bëni sot. Aso kohë ju nuk lëvizët nga qëndrimi juaj, duke që sot ju kërkoni të ndryshojnë qeveria, pra dedje, aso kohë ju ishin në qeveri dhe opozita që sot është në majorancë protestonte, ju mbajtët njëtin qëndrim. Sot ju kërkoni që të ndryshoj qëndrim qeveria. Ka një ndryshim thelpsor. Në 2009-2010, zoti Rama dhe Partia Socialiste nuk njohën rezultatin e zgjedhjeve. Nuk e njohën. Kur raportet OSOB-e Audirit thonin që nuk ka asnjë fakt dhe asnjë provë që të na ketë ardhur nga Partia Socialiste, as edhe një fakt, asnjë provë. Kontestim zgjedhjesh pa një fakt, pa një provë. Ne nuk pohuam mandatin 4 vjeçar të zotit Rama. Zoti Rama ishte kryeministër 2013-2017. Dhe nuk po konteston njëri legitimitetin e këtyre 4 viteve.
Rezultati unë jo, Zoti Berisha dhe Adoreqen, Lulzim Basha është kryetar i ri, ne jemi 4 vjet në opozit. Çfarë po ngrejmë ne sot? Është me çfarë legitimiteti do të dalë shumica e re 2017-2021. Kjo është pytja. Nuk po vendosim pikë pytjen e 4 vite mbaruan. 4 vite kanë mbaruar, kanë mbetur edhe pak muaj. Do dalim me legitimitetin e drogës, a mund të ketë zgjedhje në plantacionin e kanabisit? Do dalim me krimin që është në krahët kryeministrit, me banda kriminale që lirohen nga burgu? Çfarë thot raporti i Osobe Odirit për 2015-ën? Do ju përmend vetëm 3 fakte. Shumë shkurt. Raporti për zgjedhjet lokale, të parat zgjedhje me Ramën kryeministër, hera parë që kishte përgjegjësinë, thot nga gjithçka që kemi vëzhguar ne, shtrohet pyetja, a ishin të lirë nga krimi dhe kërcënimi shqiptarët kur votuan? A ishin të lirë nga kërcënimi kur votuan? Dhe përgjigjen vetë, banda që rrethon qendrat e votimit, blerje masive e votës, mbledhje kartave të identitetit, kontroll di njerëzve kur hynin, i ka raporti, jo ne, raporti. Ambasadorët që kërkonin mos kandidonin, Elvis Roshi me shok, ky është raporti 2015-ës, kur Rama nuk ishte në pikpyetje, si ishte kryeministër, ishte vitin e parë, vitin e dytë qeverisjes, një konsum minimal, sot që diskutohet karriga e tij, i konsumuar si askush tjetër, mendon se me overdozën e drogës, me overdozën e lekve dhe me kërcënimin e bandave do nështoj shqiptarët, nuk do jetë më kryeministër përveç se me zgjedhjet lira të ndeshme. Dhe ka një model për zgjedhjet lira të ndeshme. Largimi i tij qeveri teknike. Kushtet brap. Nëse nuk largohet, do largohet me mjet e tjera. Ai mjet aty mbaron mandati. Mandati katërvjeçar i mbaron dhe nuk mund të qëndrojë një ditë pa zgjedhje. Dhe ky vend do ketë vetëm zgjedhjet lira. Dhe zgjedhjet e lira janë pa Edi Ramën. A i si kryeministër ka një akt ndorë, ka një akt të kryoj kushte për zgjedhjet lira dhe tranzicion të qetë pushtetit. Gruevski u largua dhe hapi rrugë për zgjedhjet lira. Kjo është pra. Qeveria teknike duhet që vendos parlamenti, apo jo? Ose në kundër të rriqet Rama, nëse Rama nuk rriqet dhe nuk dhe i ka gjithë kartona në parlament, si do ta detyroni Ramën që kaloj me qeveri teknike? Ramën do e detyrojmë shumë thjesht. Rama është sot njeriu i humbur që nuk do ta ndihmojë njëri. Çfarë i tha Berlini Ramës? Largo kriminalit. Çfarë i tha Merkel? Largo kriminalit nga politika. Lufton në mënyrë drastike drogën, bëj zgjedhje të lira. Çfarë tha dje kryetari i Komisionit të Jashtëm për Europën në Kongresin Amerikan? Mbështesim fuqishëm Lulzim Bashën për zgjedhje të lira të ndeshme. Nuk do vinte kjo mbështetje nëse nuk do ishte ky njeri me rekordin e tij. Edi Rama nuk kanë si vinë ti zgjedhjet lira të ndeshme. Ka një mundësi. E falenderojmë zotin Bumçi në momentin që përfundon përgjigjet tutem. Një fjalë. Mbas 20 vitesh politik, kryetar bashkie, kryetar i Partisë Socialiste, kryeministër, ka vetëm një mënyrë se si mund dali nga loja. Me zgjedhjet lira rotacioni qeti pushtetit. Faleminderit shumë Erion, faleminderit zotit Bumçi për ndërhyrjen e tij drejt për së drejti. Do doja të bëja edhe një sqarim, pjesa, një pjesë, le të themi, e perimetrit të çadrës është mbyllur tani më, për shkak edhe për të garantuar, le të themi, një ambient më të ngrohtë brenda, duke qenë se ishte totalisht e hapur, rreshtet e shiut vazhdojnë të jenë të dëndura, kështu që është marrë masa mbrojtëse dhe komplet perimetri i çadrës është mbyllur një krah. Erion, falenderoj shumë për raportimin. Sigurisht që do të kemi ndërhyrje të tjera, do të jemi sërish bashkë më vonë. Faleminderit. Ishim me zotin Bumçi, zotin Azarko, të pash që nuk e përcolle me seria t'ia lidhja pjesën e fjalës kur thashë ai do ta largojmë me çdo. Po mirë, sa atë kuptojnë është pro. Atë është në kuadrin e propagandës për të dhënë zemër batalioneve. Po gjithsesi, do të nga pikpamja intelektuale se duhet me lidhur sa fjali. Thelbi është këtu, që shikoni me gjykuar me qetësi. Pas 20 vjetësh ku të dy palët, herë PS-a dhe herë PD-a kanë kontestuar njëri tjetrin në zgjedhjet përkatëse.
si këta sot edhe përseja me drejt. Përndeja, është një rrëth vicios kjo. Pse është përse, përse ka një ashtu shpata e famshme, do më nëndamo, Kleo dhe shumë e thjeshtë. Që shqiptarët fitojnë brenda 3 minuta, zgjedhjet lira, që është duhet e ikin dorë nga numërimi në formë partijake. Shko zidhë sa gjimnazist, ca mësus, ose sa njerës që gjenë rrugë me short, pam pam edhe i kërë brenda. Pa e ditur se që janë, merin turme dhe thoi kaqë. Po këta s'duan t'a bëjnë vetë. Pse? Sepse ata, qofte edhe në qindë ato buza që thejë gjësendi. Shqipëria është e partizuar në një formë t'ilë, se duhet t'i është e këto komisionit, e në komisionit, duke qenë janë 100 parti, duke patur nga 50, duke t'lidhur dhe me zgjedhjet lokale, se zgjedhjet lokale ndodhë një proces tjetër, që partit e më dha, doroviten nga të vogla tani dhe këta dorovisin në lokale. Pra, është një sistemi partizuar deri në qeliz. Dhe duket se do të vazhdoj për aq kohë, sa populli do më thëni thjeshtë, mos këtë mundësi që të arsimojt bite vetë në profesionet të tila, normale, në cilat nuk të mos jenë prone qeverisë. E kuptoni? Këtu nuk do të vinë më investitor privat. Për është normale. Unë bushu me call centra, unë bushu me fason. Tani në qësë ti s'ke shkolla profesionale, cili investitor më botë do të vijë, ku do punojnë, si do punosh. Mirë po, këto partit kryesore, se përta janë, ose shumica e partive kryesore, bëjnë nga këto historira. Kjo është një shpikje, prej maskarinsh, sepse në qësë e doj, kur doli kjo historie votave elektronike? Se ne kemi 20 vjetë që ndje kemi zgjedi. E tha, ne kemi bërë kërkesën që në 2016. Një minut, një minut. Ne kemi 20 vjetë që... Ne kontestojmë zgjedet për 20 vjetës. Heri kontestojmë PS-ja, edhe heri kontestojmë PD-ja. Kure kemi gjuar avazin e zgjedet elektronike si një pikë, se po të kishte qenë kjo, kryesorje, se aji zgjedet i kontestojmë vetëm për elektronike, në thonë. Ndërko, që nuk do të shikojtë vërtetën së. Që qoftë PD-ja, qoftë PS-ja, qoftë LSI-ja, kanë partizuar skenën politike dhe janë kanceri i këti vendi në një pikë. Duhet detyrimisht që të heqin dorë nga kjo, sepse janë i vetmi vend në Evropë, në mos edhe në botë, dhe janë më turpë se vend në botë stretë, ku zgjedhësit votojnë dhe partit në mërojnë. E kuptoj, iku, pra nuk është, dhe thoni, nuk është një kërkesë e arsyeshme ose shumë e qartë, e përdojës, por që shka do thotë që protestën e drejtë e kalonë në aspektin politik. A mendoni që Partia Demokratike ka kapur momentumin e një situate jo kretë rozë dhe të kuqë, nësë më të qëmë këshu brenda mazhurancës me një LSI dhe përse që përplasën gjithdo ditë, duke përdojër pikërisht këte moment dhe duke kërkuar pikërisht këte protestë në këto moment, ndoshta për t'i dhënë një nxitje asaj që përfitet ose PD-ja do donte shumë që të ndodhte çarjen e mazhurancës përfundimtare dhe largimin e LSI-s nga koalicioni. Dhe kur them këtë, a keni një koment për faktin që fakt LSI-ja sot gjatë gjithë ditës me gjithë eksponentët e saj, përfshirë dhe kryetarin pa diskutim, nuk ka patur asnjë lloj reagimi dhe asnjë lloj komenti mbi protestën? Shikoni, kur je analist ose kur je opinionist, ose do të punosh në bazë të informacioneve, ose do të kesh një kulturë të caktuar historike. Domethënë që një është një jarit që ka ndodhur, ose të referohesh historive analoge. Një pyes në kuadrin një njeriu që e di shumë mirë që i di gjërat. Ta zëm se është kështu, po për shembull një vëzhgues shumë i thjesht i ngjarjeve do ta përcaktonte kështu pozicionin e LSI-s. Për shembull, nëse LSI-ja do të kishte mirë punët, domethënë në Amerikë si thonë ose gjësendi, nuk do shikonim një lloj acarimi të kryetarit të LSI-s me ambasadorin Lu. Që kemi parë të më të ditë. Naturisht që PD-ja është drejtë në vetë. Që të përdor dhe vetë një algoritë e vetë. Dhe e vetë një zgjidhje. Dhe më thënë që të shikoj qarjen ose shembjen e godinës PS-a LSI. Sëpse me mënyrë tjetër nuk fiton asë një gja. Për shumë, PD-ja nuk mund të shpresoj në ndimën e drejtë për drejtë LSI. Dhe më thënë një koalicion, në një para koalicion pra prak. Sëpse unë jam i bindur, të pak nëse nga dhenat që kemi që LSI-ja duke qenë shumë e fort në fshat, edhe në momentet që është tani në rajonin me PS-n, mund të thithi një pjesë të elektoratit PD-s pa ndonjë problem shumë të madh, dhe kur jam i sigurt që po të ndodhi kjo para aleancës, mund dalim me LSI-ja më shumë se sa PD-ja. Pra dhe ajo është brenda drejtës vetë që të përdori çdo lloj taktike PD-ja, është brenda në mënyrë absolute, por unë mendoj që ka disa faktor që LSI-n, pavarësisht se po mban një taktikë të holtë përpara zgjedhjeve, e imponojnë, do më thënë, të zgjedhë një linjë ose një tjetër. Do më thënë, duken me imponim. Për shumë, në qëse të ti
Nëse të referohemi zgjedhjeve bletë, në vitin 2009, kur për herë të parë u përdor ky sistem, ne mbajmë që PS-ja ka pas 66, PD-ja ka pas 70 mandate dhe 4 mandate nga Lëvizja Socialiste për integrim. Por një vëzhgim shumë i thjeshtë i ngjarjeve se luhet në 12 qarqe, tregonte se nëse opozita, do më thënë PS-ja të heshme, do merte edhe 0.2% të votave më shumë në rang qarku, atëre fiton të një deputet, pra vend ajo 72. 72. Po a mendoni ju që një vend korruptuar si ky joni, të fitojnë zgjedhjet me 0.2% pa kërcitur dajaku, duhet kesh 10, do më thënë, se me 0.2 ka fituar me siguria i midopti. Edhe në Amerikë, ti merë një ose dy. Pra, dhe ne e pam në 2013 që ky sistem kur fuste dhe LSI-n se çfarë diferencë e votash, se çfarë diferencë e votash jam. Unë besoj që LSI-ja më shumë se sa PD-n, që nuk e llogarit ka një problem tjetër me PS-n. Sepse PS-ja e 66 votave dikushme që mund të ketë rënë, gjithsesi sepse është e konsumuar dhe ajo në pushtet. Por bashkë me PD-un dhe bashkë me FRD-n mund shkaktoj një shqetësim madh për LSI-n vetë, e cila nuk është në gjendje të përcaktoj pozicionin, tamam, dhe të riheshtur ashtu si që po banë. Me gjithë më përpara të sa ditë është pashë kryetarin e saj, i cili mbajti një fjalë që ishte aqë të çuditshme dhe e pa komentushme një moment. A i thakë shu që unë do vete në atë vend ku kërkojt 71-shi, ta plëcoj unë ama. Pra, që do thotë, Meta. Zoti Meta, po. Zoti Meta tha, unë do vete në atë vend që unë jam i dobishëm për të bërë 71. Pra, unë do të rrim pushtet, do të baj atë pozicion që kam dhe tani. Në qofë se këto do t'i kërkoj, lësi, ajo, për dëja, që bashkë me dhe për 71, jadhash. Në qofë se e kërkon pëse, jadhash. Pra, unë do këtë pozicion. Dhe kjo ka ndodhë që nga 2009 a këtejnë, që është të vërteva. Dhe nuk ndryshon. Por kjo pozicion, në qofë se pëse i siguran 71... Por kam të tim pazari i LSI-s ka ndryshuar, nuk është ma aji thjesht i plotësimi të vëndeve vakante për një 71, po diçka më shumë, sa kaqë. Unë besoj që pozicioni i LSI-s e shumë herë më i dobët, se saj 2009-ës, se 2013-ës, e di pse. Sepse ajo tani, pëseja nuk është vetëm në, nuk ka në kampin e saj, edhe ka vetëm LSI-n, po ka një parti po aqë kompakte, naturisht më të vogël se LSI-ja që është PD-uja, po ka dhe FRD-n, po ka dhe një faktor tjetër, që do të shikojmë deri në fund. FRD-ja, vërtet është një parti e vogël, që vjen nga djatha, por brenda FRD-s, unë nuk do të çuditesha shumë në qoftë se Basha do të vazhdojnë atë taktikën që të mos u jepte deputet para pagim, grupeve si Nard Noka, Dalshej, e të tjerë, në qoftë se si ja u jep që tani mandatin, nuk shënoj çudi që t'i afrohen në grupit të FRD-s. Dhe talen vetëm e ata dy aleatë që pa ty atje. Dhe keni parasysh që Dalshej edhe Ndoka ka ndikim shumë të madhë Shqipërinë e Mesme dhe Mberi, që mund të bëjnë akoma më debole e pozicion e LSI-s në ato negociatat që tonë ju. Pra, LSI-ja tani në këtë moment që po flasim ne, po mbam pozicion shumë të madhë, shumë të qetë dhe po pretë se nga do anoj kandari. Por, në gjitha rastet, është pas PD-s partia më e shqetësuar. Në fakt, nga LSI-ja vini korrigjim, thot që Meta ka thonë që ne nuk bëmi shtesë e asë një partia. I thuaj në Shqipë për këthejt, kështu ajo i thuaj, në qëfë se do të thot aji, që ne zbemi shtesë e asë një partia, ne do vema tje ku e 71-shi. Edhe ka thënë 7 herë në fjalimi, sepse nuk është ashtu korrigjimi. Meta tha që në gjitha rastët duhet jem kingmaker, zgjidhen ju dhe unë, po qeshja i thuaj, sepse mendova që orë kjo ka guxim për shumë që të bashkohet me PS-n tani në para koalicione dhe pas taj tiki me që i dojë tjetër i 71, vetëm këtë pyetje e kam unë i thuaj, ato tjera ti kam marrë vesh pak më mirë se ti i thuaj. Pyetje mojë. Zotin Nazar, unë falenderoj shumë që ndejët me ne për më shumë se 60 minuta për të analizuar protestën, por pse jo edhe gjithë retorikën politike që shoqëronë në lëvizjet e fundit dhe në përgjithësi. Falenderit shumë, do të kemi mundësi të jemi në herë tjera. Do të shkëputem për një hapësirë të shkurtër të publicitarit, ndërkohë të rikthehemi sërish pas pak, kam një tjetër ftuar, do të jem me analistin e gazetarin, zotin Lorenz Vangjeli.